ky është horoskopi për muajin gusht këtu në GotaNews. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, do të jetë një muaj mjaft paqësor për ju. Prirjet tuaja shpirtërore do t'ju sjellin paqe dhe harmoni. Në frontet e brendshme do të ketë pak kaos në gjysmën e parë të muajit, ndërsa gjërat do të përmirësohen në gjysmën e dytë të muajit. Marrja e miqve të rinj është në listë këtë muaj, por duhet të jeni të kujdesshëm ndaj njerëzve mashtrues në javën e fundit të muajit. Frontet e karrierës do të qëndrojnë të forta dhe të qëndrueshme këtë muaj, pasi njerëzit në punë do të kenë kohë të mirë për të fituar para shtesë, veçanërisht në gjysmën e fundit të muajit. Shmangni tregun e aksioneve në javën e tretë të muajit. Kur bëhet fjalë për marrëdhëniet, ju do të jeni në gjendje të rregulloni gjërat me partnerin tuaj. Do të duhet të jeni më të kujdesshëm kur diskutoni për martesën. Ky muaj nuk është koha e duhur për t'u fejuar. Këtë muaj do të jeni në gjendje të kërkoni këshillat e duhura në lidhje me shëndetin tuaj. Njerëzit që tashmë kanë probleme me dhimbjet e kyçeve duhet të jenë vërtet të kujdesshëm këtë muaj. Demi, ky muaj do t'ju jap një numër të mjaftueshëm mundësish, por me këtë do të vijë një kaos i vogël. Për ju do të ketë shumë në pjatë për të kuptuar në frontet e brendshme. Për frontet tuaja profesionale është një muaj vërtet i përshtatshëm për njerëzit që duan të bëjnë investime në sektorin bankar. Nëse keni rreshtuar dosjet për regjistrimin e firmës suaj ose për ndonjë leje të lidhur me biznesin, me siguri do të dëgjoni një lajm të mirë këtë muaj. Shmangni çështjet ligjore të lidhura me biznesin ose punën në javën e tretë të muajit. Frontet romantike do të qëndrojnë të forta. Këtë muaj do të kaloni shumë kohë me partnerin dhe familjen e tyre. Është një kohë me fat për të planifikuar një fëmijë këtë muaj. Nëse jeni të hetur për një ndeshje të pajtueshme, akrepi do të jetë çarmi juaj me fat në frontet romantike. Në lidhje me shëndetin tuaj, ju do të jeni në gjendje të zgjidhni çështjet tuaja lidhur me vizionin këtë muaj. Nëse jeni mbi 35 vjeç, duhet të shmangni daljet shumë në javën e fundit të muajit. Binjakët, ky muaj mban shumë për ju, binjak të dashur. Rritje të mjaftueshme për ju këtë muaj. Bërja e ndryshimeve të nevojshme në jetën tuaj do të jetë përparësia juaj kryesore. Shmangni shoqërinë me kudo që takoni në javën e dytë. Frontet tuaja të karrierës tregojnë një grafik të mirë, por duhet të shmangni investimet e mëdha dhe blerjet e mëdha këtë muaj. Nëse jeni në biznes me kontratë, duhet të zgjidhni datën 16 deri në 19 për të nënshkruar me njerëz të rinj. Në frontet romantike do të habiteni mjaft nga ndryshimet në martesën dhe marrëdhënien tuaj. Gjërat do të fillojnë të lëvizin me një ritëm më të shpejtë në jetën tuaj romantike. Shmangni fejesë për këtë muaj, por me siguri mund ta kryeni atë në gjysmën e fundit të muajit. Shëndeti juaj do të kërkojë vëmendje të vogël për këtë muaj, por do të jeni mirë deri në fund të muajit. Gaforrja. Ky muaj do të sjellë hapësirë më të mirë për ju vendasit e dashur të gaforrës. Ju do të jeni në gjendje të lulëzoni nga zona juaj e rehatis. Frontet tuaja të karrierës do të mbajnë shanse të forta për promovime dhe rritje. Ju do të duhet të jeni më të shqetësuar për kaq shumë gjëra nëse merrni me biznes me shumicë dhe pakic. Industria e veshjeve do të përballet me një humbje të vogël në gjysmën e dytë të muajit, por gjërat do të përmirësohen me kalimin e kohës. Frontet romantike do të jenë vërtet të mira për ju për këtë muaj. Ju do të duhet të jeni më të ndërgjegjshëm për të shprehur ndjenjat tuaja të forta për dikë që nuk e njihni për kaq gjatë. Nëse jeni të fejuar dhe akoma për të martuar, duhet të agjironi të hënat e muajit së bashku me partnerin tuaj për të pasur një jetë të mirë martesore përpara. Shmangni ujin e thellë dhe lartësitë këtë muaj, pasi shëndeti juaj do të preket në gjysmën e dytë të muajit. Luani. Këtë muaj do të bëheni më të vetëdijshëm për disa gjëra. Do i kushtoni vëmendje të madhe gjithçka që ndodh rreth jush. Do të ndiqni këshillat dhe do të ndreshni marrëdhëniet e vjetra. Ju do të jeni në gjendje të bëni një hap të madh në mënyrë që të bëni plane për karrierën tuaj. Nëse jeni të përfshirë në biznes, sigurohuni që të mos shmangni shumë në një projekt të vetëm dhe të jeni të kujdesshëm për gjëra që mund të dëmtojnë planifikimin tuaj financiar. Nëse jeni duke pritur të investoni në tregun e aksioneve, zgjidhni javën e fundit të muajit për ta bërë këtë. Në lidhje me frontet tuaja të marrëdhënies, partneri juaj dhe ju do të afroheni me njerëz të rinj të zakonshëm në jetën tuaj. Gjithashtu do të shkoni për dalje të shpeshta në këtë muaj. Si sugjerohet nga shtëpia, 7 frontet martesore do të vuajnë pak në gjysmën e dytë të muajit. Frontet tuaja shëndetësore do të shohin një ndryshim drastik. Dhimbjet e shpinës do të përmirësohen deri në javën e tretë të muajit. Virgjëresha, ky muaj do të jetë i vrullshëm për ju vendasit e dashur të Virgjëreshës. Ju do të duhet të ndiqni gjëra të shumta në mënyrë që të kënaqni dëshirën tuaj për diçka që ju pëlqen. Do të jeni në gjendje të krijoni një ndryshim të madh në jetën tuaj profesionale. Do të qëndroni të paprekur për shumë gjëra. Frontet tuaja profesionale do të vuajnë nga pak në gjysmën e dytë të muajit. Sidoqoftë do të jeni në gjendje të merrni vendime të arsyeshme. Nëse jeni mjek ose dikush nga fusha mjekësore, ka më shumë të ngjarë të ftoni te lashe në javën e dytë të muajit. Jeta juaj romantike do
të jetë mbushur me lumturi dhe dashuri, shqetësimi juaj për martesën do t'ju mundojë. Për lajm i mirë në lidhje me këtë do të vinë në fund të muajit. Nëse keni ndonjë çështje të lidhur me shëndetin, duhet të jeni vërtet të kujdesshëm në gjysmën e dytë të muajit. Peshorja, ky muaj do të jetë në gjendje të rrisë besimin tuaj tek njerëzit dhe më e rëndësishmja në familjen tuaj. Ju do të jeni në gjendje të hiqni dorë nga çështjet kryesore me të cilat jeni përballur për një kohë të gjatë. Frontet tuaja profesionale do të marrin më shumë vëmendje nga investitorët në gjysmën e parë të muajit, si sugjerohet nga shtëpia juaj e tet. Nëse jeni të përfshirë në një punë të përditshme, do të jeni në gjendje të bëni disa ndryshime të favorshme në punën tuaj në javën e tretë të muajit. Frontet tuaja romantike do të jenë gati të gjitha për këtë muaj. Në këtë muaj vështirëse do të hyni në ndonjë grindje me partnerin tuaj, edhe marrëdhëniet martesore do të tregojnë për mirësim. Për të gjitha këto do të jetë Venusi duke bekuar shtëpinë tuaj të shtatë. Këtë muaj do të duhet të jeni vërtet të kujdesshëm për shëndetin tuaj. Ju mund të keni nevojë të merreni me çështjet e frymarrjes në javën e fundit të muajit. Akrepi, ky muaj do të jetë i mirë dhe i caktuar për ju. Gjithçka do të shkojë sipas parashikimit tuaj. Ju do të jeni në gjendje të kërkoni udhëzime nga të moshuarit në lidhje me gjendjen tuaj financiare. Ju gjithashtu do të jeni në gjendje të merrni disa vendime të mëdha për këtë muaj. Në lidhje me frontet tuaja profesionale do të keni përparim të qëndrueshëm. Ju mund të përballeni me humbje të vogla në mënyrë që të arrini një marrëveshje të madhe në mes të javës së dytë. Nëse jeni dikush që punon për industrinë bankare, atëherë ka më shumë të ngjarë të promovoheni në javë në dytë ose të tretë të muajit. Marrëdhënia juaj nuk do të lundrojë pa probleme këtë muaj. Partneri juaj nuk do të jetë në gjendje të injorojë gabimet e vogla që bëni dhe kjo do të krijojë çështje mirëkuptimi. Njerëzit që kërkojnë personin e duhur për të martuar do të gjejnë demin ose binjakët, zodiakët më të pajtueshëm. Shëndeti juaj vështirëse do të nënvizohet. Të moshuarit në shtëpi duhet të shmangin peligrinazhin këtë muaj. Shigjetari, do të keni momente shumë më gazmore këtë muaj. Festimet e papritura ka të ngjarë të zhvillohen në gjysmën e parë të muajit. Java e tretë e muajit do të jetë më e përshtatshme për dalje të vogla familjare. Frontet tuaja profesionale do të jenë mjaft të mahnitshme por të lodhshme. Përgjegjësitë e reja do të trokasin në derën tuaj në vendin tuaj të punës. Si sugjeron shtëpia juaj e 11 ka më shumë të ngjarë të fitoni famë në gjysmën e dytë të muajit. Mund të minohen aftësitë tuaja, por do të dilni me ngjyra fluturuese deri në fund të muajit. Jeta juaj romantike do të jetë mjaft e qëndrueshme për këtë muaj. Marrëdhëniet e reja do të ndërtohen në bazë të disa lidhjeve të kaluara. Shmangni planifikimin e martesës ose fejesës suaj në gjysmën e parë të muajit. Këtë muaj nuk do të kesh shqetësime shëndetësore. Duhet të agjëroni të hënat e këtij muaji për të korrur përfitime të mëdha. Briciapi, personaliteti juaj do të ndryshojë shumë. Ju do të jeni në gjendje të mbuloni boshllëqet e gjata midis marrëdhënieve të rëndësishme. Hëna do të kalojnë në shtëpinë tuaj të parë dhe kjo do të sjellë paqe dhe harmoni të madhe. Vetëm java e fundit e muajit do të jetë e vështirë për ju, pasi gjërat mund të dalin pak jashtë kontrollit. Këtë muaj do të duhet të mbuloni për njerëzit e tjerë në vendin tuaj të punës. Nëse po mendoni të ndryshoni punën tuaj, java e dytë do të jetë koha më e favorshme për ju. Ju duhet të shmangni transaksionet brenda ditës në tregun e aksioneve nga data 13 deri në 17 gusht. Jeta juaj romantike do të përballet me disa sfida. Prindrit tuaj do ta kenë të vështirë të pranojnë lidhjen tuaj. Nëse jeni të martuar, atëherë duhet të jeni më të kujdesshëm ndaj opinioneve të botës së jashtme për këtë muaj. Çështjet tuaja shëndetësore do të zvogëlohen me fillimin e javës së tretë. Ujori, do të jeni të lumtur të takoni njerëz të rinj në jetën tuaj për këtë muaj. Çështjet e brendshme mbi tokën dhe pronën do të përfundojnë deri në javën e dytë. Do të kontaktoni me njerëzit të cilët presin shumë për rritjen tuaj profesionale. Nëse merreni me biznesin e industrisë së veshjeve ose tekstileve, mund t'ju duhet të përballeni me humbjet e shkaktuara për shkak të ndryshimeve në politikat e tyre. Njerëzit që punojnë si përkthyes të pavarur dhe kanë punë me kohë të pjeshme do të paraqiten me mundësi të papritura. Gjërat mund të bëhen mjaft të vështira me prorët tuaj në javën e dytë ose të tretë, nëse nuk e mbani temperamentin tuaj nën kontroll. Jeta juaj romantike do të jetë e bukur dhe e re. Partneri juaj dhe ju do të jeni në gjendje të ndiheni të kënaqur gjatë gjithë muajit. Më vonë gjysma e muajit do të jetë një periudhë shumë e përshtatshme për të diskutuar martesën, pasi Venusi do të kalojë në shtëpinë tuaj të shtatë. Shëndeti juaj do të jetë i mirë gjatë gjithë muajit. Peshqit, ky muaj do t'ju sjellë gjëra të jashtëzakonshme. Do të ndiheni sikur të gjitha përpjekjet tuaja po kthehen në rezultate. Familja juaj dhe ju do të afroheni me spiritualitetin dhe kjo do të coptojë stresin e panevojshëm. Fontet tuaja profesionale nuk do të tregojnë ndonjë ulje ngritje. Ju do të jeni në gjendje të rregulloni financat tuaja në një mënyrë shumë të mirë. Më vonë gjysma e muajit do t'ju sjellë mundësi dhe fonde për të punuar në sipërmarrjet tuaja të reja. Ju mund të përballeni me shqetësime të vogla nëse jeni në fushën arsimore. Shmangni investimet e mëdha
mbi kapitalin aksionar në javën e tretë të muajit. Frontet tuaja romantike do të tregojnë për parim të mirë këtë muaj. Çështjet e mëparshme martesore do të zgjidhen dhe një fillim i ri do të pres për këtë muaj. Njerëzit e hetur për marrëdhënie të reja do të përfundojnë duke marrë vendime të gabuara dhe të nxituara. Shëndeti juaj do të ketë nevojë për vëmendje të vogël pasi mungesa serioze e vitaminave do t'ju shqetësojë këtë muaj. Fëmijët duhet të kujdesen më shumë.